Përshëndetje, Vladimir Kosturi. Në vitin e fundit u përpoqja të zbuloj një korrelacion, thuhet matematikisht, në probabilitet, midis ngjarjes koronavirusit dhe teknologjisë së re të 5G-s. Dhe gjeta një numër të caktuar artikujsh, natyrisht të dhënë nga kjo propagandë që po organizon, si thuhesh, këtë lloj lufte ose që mbron në mënyrë të njëanshme këtë që po ndodh gjatë kësaj lufte ku ndodhemi, pra që nuk jep informacionin vërtet të plotë, e jep interesin vetëm në funksion të një dominimi të mendjes njerëzve, si thuaç në kuptimin global. Megjithatë, duke marrë ato artikuj gazetash dhe duke bërë një interpretim sipas informacioneve pra që na japin vetë këta, për të kuptuar a ka në një lidhje matematike, pra një korelacion midis koronavirusit dhe teknologjisë së avancuar 5G-s, ku si shtuat që kush do zotëroj 5G-n, ai do komandoj botën, pra do vjetë në udhëheqjen e këtij rendit të ri botëror. Pra lufta është teknologjike, në të vërtetë, dhe arma që po përdoret në këtë luftë teknologjike është virusi korona, pra është arma biologjike. Kjo lloj lufte e 5G-s pra i ngjan afërsisht luftrave të mbarshme ndër imperialistë, si të themi, domethënë midis grupeve të strukturuara të kapitalit, të cilat në momentin të prishjes së ekuilibrit zgjedhin rrugën e dhunës, rrugën e forcës, rrugën e heqjes lirive, natyrisht popujve, kalimit në diktaturë, sepse nuk e kanë shumicën me vete, dhe rrugën pra të goditjes së ashpër në kuptimin violent, në kuptimin e dhunshëm, sepse është lufta, nuk është gjë tjetër, si shtuat, për saktimi më i drejtë, që është vazhdimi i politikës me mjetet e dhunës. Tani, çfarë po ndodh aktualisht? Afërsisht e njëjtë gjë. Si në luftën e dytë botërore. Në luftën e dytë botërore kishim komunistët në njëra anë me Bashkimin Sovjetik dhe kishim fashistët nga ana tjetër me Mussolinin dhe me Hitlerin, pra, dhe në survejim, si thua, të këtyre dy forcave ishte kapitali ndërkombëtar i multinacionaleve me qendër në Amerikë, në Londër apo në Paris, i cili krijoi, si thua, këto dy forca të kundërta, por me qëllimin e tij për të realizuar ato objektivat e tij. Pra siç thuhet ai koncepti machiavellist që qëllimi justifikon mjetin, kështu që u përdorën dy mjete në pamje të jashtme të kundërta komunizmi dhe fashizmi apo nazizmi për të arritur të njëjtën gjë. Përse u financua komunizmi? Komunizmi u financua në të vërtetë që vendet e Europës lindore të mbylleshin që të mos konkuronin në tregun ndërkombëtar të mallrave, të lëndëve të para, e tjera e tjera. Ky është, si thuaish, ajo, si thuaish, interesi i kapitalit të madh ndërkombëtar i cili financoi revolucionin Leninit. Pra, çfarë bëri lindja? Lindja nuk bëri gjë tjetër veç se bllokoi eksportimin e mallrave në drejtimin e vendeve të tjera, sepse kapitali ka një rregull. Kapitali liberist pra kërkon që prej gjithë secili, prej gjithë njerëzve të botës, 7 miliardëve, që të jenë konsumator, të jenë importues, por të mos eksportojnë. Pra në momentin që një vend eksporton, bëhet i rrezikshëm për kapitalin, sepse kapitali ka këtë lloj rregulli, kërkon këtë lloj ekuilibri, si thuaç. Në rast se prishet ky ekuilibër, aty do të thonë kalohet në mjetet e dhunës, në mjetet e luftës. Dhe në rast se vini re, qoftë Mussolini, qoftë Hitleri, nuk e respektuan atë rregullin e kapitalit, si thuaç, që Gjermania, Italia apo vendet tjera të shndrroheshin për të kaluar ato krizat e tërheshme në vende importuese të multinacionaleve, por në asnjë mënyrë që të pretendonin që të zhvillonin ato politikat nacionale të brendshme në interes të interesat e interesin nacional, pra, në mënyrë të tillë që të dominonin dhe ato ekonominë globale. Dhe
ajo rezultati si të veçanërisht në Gjermani nëpërmjet shfrytëzimit në kampet e përqendrimit apo në kampet e punës, siç i quajnë në kohën e nazizmit. Mallrat gjermane kishin një acces, si thuaç, një akses, si thuaç, në tregun ndërkombëtar lehtësisht, sepse ishte pikërisht raporti i pagës së gjermanëve apo të tjerëve apo të njerëzve ku Gjermania fitonte luftën me atë që ato prodhonin, pra ku paga ishte shumë e ulët në krahasim me mallin që prodhonin. Kështu që duke arritur pra në këto nivele, Gjermania asaj kohe, apo qoftë dhe Italia, të cilat nga vende të me probleme ekonomike, po ktheheshin në vende eksportuese, natyrisht duke realizuar një politikë të ashpër brenda vendit tyre, pra duhet të një punët papaguar në kampet e përqendrimit, filloi lufta e dytë botërore për të mposhtur pra vendet gjermanike. Tani çfarë ndodh në këto momente? Në këto momente ndodh e gjeta gjë me Kinën. Kina u hap në vitin 1980 e ca 1990, por qëllimi i kapitalit ndërkombëtar nuk ishte që Kina të bëhej konkurruese, pra të dilte jashtë kontrollit, ashtu siç doli Mussolini apo Hitleri apo Stalini, po themi, gjatë luftës së dytë botërore. Pra të dyja këto forca që ndeshin sot, forca e Trumpit, forca si thua, e mbrojtjes nacionale apo forca komuniste, pe i quajmë të Kinës, të Rusisë, të cilat kërkojnë dhe ato të ekspansionin nga janë larguar pra jashtë atij roli të tyre, natyrisht kjo lloj prishje ekuilibri kapitalit të kombëtar nuk i qëndron mirë pra këtyre lobeve të forta të financës, të cilat natyrisht tani po të vini re vënë përballë njëra tjetrës pjesën e Trumpit dhe pjesën kineze, ku në mes, si gjithmonë, është Europa. Sepse thuhet gjithashtu që kush fiton Europën, kush ka Europën, ka dhe sundimin e botës. Pra loja në të vërtet bëhet në Europë, ndërsa Ballkani shërben si fuqi baruti, siç ka shërbyer historikisht. Pra shpërthejnë luftat dhe shumë herë marrin atë fillimin nga vendet ballkanike, meqense vendet ballkanike kanë probleme të urrejtjeve etnike, probleme kufish dhe probleme të natyrës historike, pra syrë se kanë qenë të dominuara nga lindja nga perëndimi, pra janë një urë që lidhin lindjen me perëndimin dhe nuk sqarohet asnjëherë, si thua, ajo ekuilibri i qartë. Janë gjithmonë vende të prishjes së ekuilibrave, vendet ballkanike. Dhe natyrisht janë fillojnë nxitjet, si thua, ato shpërthimet e luftrave. Pra, të kalojmë më konkretisht tani, çfarë bën Kina? Kina ka 1 miliard e 300 mijë banorë, domethënë përdori një forcë të madhe të punës, pra në rang botëror, duke e shfrytzuar në ekstrem punën e 1 miliard e 300 mijë vetëve. Dhe në këtë mënyrë, nga ajo Kina e cila do t'i shërbente kapitalin ndërkombëtar, sepse kinezët dhe ata do t'ishin një potencial blerës për multinacionalet, por jo që të eksportonin, dhe natyrisht kjo u kthye në të kundërtën e vet, duke qenë një numër kaq i madh njerëzish, dhe duke qenë të super shfrytzuar, mallrat kineze vërshuan në gjithë botën dhe për shkak të marrëveshjeve që kanë bërë për hapjen e mallrave kineze, veçanërisht drejt Europës, sepse qëllimi natyrisht është edhe dobësimi i Europës. Pra loja në të vërtetë, luftrat, sheshet e luftrave janë gjithmonë në Europë. Pra është Kina, Amerika dhe në mes qëndron Europa dhe lufta bëhet në Europë. Natyrisht kjo solli forcimin tregtar të Kinës dhe ndërmarrja Huawei teknologjike telefonisë e telekomunikacionit u fuqizua shumë dhe u bë një konkurrente e Ericsson e Nokias, por konkurrente në kuptimin pothuajse absolut. Domethënë një ndërmarrje e cila lehtësisht i fiton
atë konkurencat, i fiton garat, i fiton tenderet për të ndërtuar rjetin 5G apo strukturat të tjera teknologjike të kohës. Dhe, pra u prish ky ekuilibër, ku Kina pra nga importuese që duhet ishte u bë vendi eksportues kryes i pari në botë dhe kjo natyrisht duhej frenuar sepse shkon kundër interesit global, interesit kapitalit të madh, atij që kontrollon pra kapitalit kontrollues ndërkombëtar të multinacionaleve. Dhe po të vini re, pra nuk është koincidencë që ato vende që pranuan 5G-n, që ishin, se kam këtu atë listë, që ishin vendet Italia, Spagna, Gjermania, Franca, Zvicra dhe Anglia, të cilat bën marrëveshjet për 5G-n me Kinën, këto vende u goditën më shumë me koronavirusin. Pra, është një lloj lufte. Ti po bën aleancë me një kundërshtar, sikur në kohën e luftës, kur do godite Hitleri, ai vend që bënte aleancë, që reshtoi, bashkoi me fashizmin apo me nazizmin, natyrisht ishte në qendër të goditjes. E njëjta gjë ndodh sot, pra, dhe goditen këto katër vende, ndërsa në luftën e dytë botërore ishin avionët, ishin tanket që lëviznin. Këtu është virusi, arma që përdoret gjatë kësaj lufte botërore, pra të 5G-s. Dhe vendet që kanë qëndruar jashtë kësaj lufte, po i quaj unë, të cilat nuk kanë pranuar marrëveshjet kineze, siç ishin nuk e kanë pranuar, siç ishin Japonia, Australia, se nuk po i gjej dot listën këtu. Japonia, Norvegjia, Polonia, Australia, Rumania dhe Danimarka janë ato vende të cilat, me qënë se nuk janë bashkuar, se tu ishtë këti armikut, si që ishte armiku Hitlerin, atë kohë tani armiku është rreziku kines, i eksportimit, pra i ndërtimit se 5G-s, këto me qënë se nuk janë futur në aleancë, pra me Hitlerin, të thonjë zatë të sotmi, që është Kina, këto vende, natyrisht, nuk janë bombarduar, po themu në thonjëza, prej koronavirusi, pra nuk janë prekur prej koronavirusi, po kështu edhe Greqia, e cila i ka thënë jo 5G-s. Dhe, natyrisht, si në kone luftës, kush të nëton të të bashkoj me Hitlerin, goditej, sot, ata të cilët kanë tentuar që të pranojnë 5G-n për interesat e tyre nacionale, natyrisht Anglia, Franca, Gjermania, duke bërë dy llogarinë, kuptimin e kompeticionit ekonomik për interesin e vendit tyre, ato me njëherë, me fjalë, momentin që ti në këtë front bashkohesh me kundërshtarin, natyrisht goditesh prej armëve dhe goditesh prej armës që është koronavirusi, është goditur Boris Johnson me njëherë, sa po tentonte që ta pranonte 5G-n kinezën, dhe sa tani Anglia është nga këto 6 vende, është ajo që i tha jo Huawei, pra e preja shtoj nga gara Huawei dhe ka futur nga vetëm Ericssonin dhe Nokia për rrjetin 5G në Angli, pra në Britaninë e Madhe. Pra ju thash në videon e kaluar se si smurej princi i Anglisë Carlo di Inghilterra prej koronavirus, i dilnin pozitiv Bolsonaro, presidenti i Brazilit, i Bolivis, princi i Monaco të Tele Monte Carlos, e tjere, tjere, dhe më dhënë, qeveritarët e Iranit, dhe më dhënë, ky fronti, që po e se mund tani, dhe më dhënë që është në mes, është një front ku do zhvillohet lufta, dhe në momentin që tenton që bashkohet me atë armikun pra që është Kina, në atë moment goditet prej armës, jo prej tankeve si gjatë luftës, apo prej bombardimeve aereo, prej avionve gjatë luftës. Po të rrallë, për tani, ky arma është koronavirusi. Pra, është një lidhje matematike, natyrisht, këto janë hipoteza,
që bazohen sepse probabiliteti që dy ngjarje të koincidojnë pra që të zhvillohen njëkohësisht në teorinë matematikisht e probabilitetit, probabiliteti bie, do të thonë shumë vështirë që këto dy ngjarje ka një probabilitet shumë të ullët që këto dy ngjarje të ndodhin njëkohësisht. Pra unë po e trajtoj nga pikpamja e koincidencës, jo se kjo që them unë është një vërtet absolute. Janë gjithmonë diskutime që ne i bëjmë të një lloj lufte që po jetojmë, sepse vetë këta thonë që po jetojmë në një luftë kundër një armiku të padukshëm, thotë Edi Rama, një nemico invisibile. Me fjalë, ky armik na vjen sa herë që neve nuk mbajmë fjalën, si thuaç, nuk respektojmë rregullat e luftës. Në momentin që ne nuk respektojmë atë që thot kapitali ndërkombëtar, ne goditemi, na vjen armiku, pra na vjen ky i cili përzgjedh pikrisht këta njerëz që nuk i binden kësaj linjës së qeverisjes globale, pra të rendit botëror. Pra, për ta përfunduar këtë hyrje në kësaj, tani kini bashkë me këtë fjalën time, kini dy artikuj të përkthyer, të cilët janë artikuj aktual, njëri është i ditës së djeshme, e ka dhënë Rai News 24, Rai Newsi në Itali, pra, dhe e marr nga Wall Street Journal, dhe një tjetër, kjo flet për problemin pra të se si reagon tani Kina për përjashtimin nga garat, sepse jemi në një luftë për përjashtimin nga garat Huawei, pra, për teknologjinë 5G, dhe në artikullin tjetër keni për Ballkanin, donëse tani këtu është Europa dhe Ballkani. Për Ballkanin keni lidhjet e forta që ka Serbia me Kinën. Në përgjithësi, Ballkani, duke qenë një vend i paangazhuar, vend neutral në përgjithësi gjatë luftrave, të cilët janë ndarë në fashist apo antifashist me një farë urdhri, si mund ta quash, sepse nuk kanë qenë aq shumë pjesëmarrje në luftat botërore, kanë qenë vende dhe mbas luftës janë shpallur vende të paangazhuara, pra vende neutrale, me përjashtim të Shqipërisë, e cila ka qenë një gozhdë në stradini, mund ta quaj unë, Amerikës, e këtyre fuqive, multinacionaleve, e fuqive, e këtyre forcave të mëdha, pra që kontrollojnë këto konfliktet botërore, pra luftën botërore, të cilët e vendosën përmjet presidentit amerikan Wilson, tamam gozhda e Nasrathinit, e cila është vërtetuar konkretisht që është një vend i izoluar në gjithë botën, pra jo vend i paangazhuar as me lindjen, as me perëndimin, u shpall natyrisht vend antifashist prej Amerikës, u shpall me qëllim që kjo gozhdë e Nasrathinit ishte aty dhe të ishin të kontrolluara të gjitha marrëdhëniet që do kishte Shqipëria me lindjen apo me perëndimin veçanërisht me vendet komuniste, domethënë ku kemi parë që prishet me Jugosllavinë, prishet me Bashkinë Sovjetike, prishet pastaj me Kinën, etj, etj, deri në një izolim të plot për ta rimarrë në vitin 1990 përmjet James Bakerit, etj, etj, dhe që ta fusin në kontrollin absolut të ambasadës amerikane. Dhe kur themi ambasada amerikane, aty në të vërtetë, ambasada amerikane është e vërtetë që është zëri i administratës së Washingtonit, por administrata qeveria amerikane nuk është se përfaqëson thjesht fitusit e zgjedhjeve në Amerikë. Politika orientohet në drejtim, por ajo përfaqëson interesat amerikane në përgjithësi. Pra përfaqëson, është një sintezë e gjithë intereseve, dhe natyrisht, dhe pse qeverisë Trumpi, në brenda saj, natyrisht, influenca e këtyre lobbeve të multinacionaleve, të forcave mbi shtetërore, është determinante pse qeverisë dhe pse qeverisë Donald Trumpi. Kështu që në rastin e Shqipërisë, vazhdon po ajo linjë pra e gozhdës së Nasrathinit, e cila duhet jetë një pikë gjeografike, po themi, në shërbim të këtyre
multinacionaleve të cilat e kanë krijuar qoftë Shqipërinë, qoftë Kosovën, por kjo tani po shtrihet dal nga dal dhe në Maqedoni, e tjera tjera, dhe depërton në Serbi, por Serbia ka lidhjet me Kinën. Pra kjo është ajo që analiza që unë u përpoqa të bëj në lidh të lidhim me fjalë koronavirusin, që është një armë që përdoret në një luftë, armë biologjike dhe të luftës, e cila është ndarja e tregut të pezgës, në vërtet. Ashtu si që bë në luftën të bëtëra, ndarja e tregut të pezgës, të asaj që quhet interneti i gjërave, kështu quhet interneti që do të vëjë në funksionim, si të thuash, në përgjithësi, jo vetëm, nuk do të jetë thjesht në informacionin siç është sot, por do të ketë një funksion akoma më të avancuar në kontroll, në lëvizjen e gjithshkaje, në lëvizjen e gjithshkaje, në lëvizjen e makinave, në të kontrollin digital të fabrikave, të industrisë, të gjithshkaje, me fjalë, të trenave, të avionëve, në fushën ushtrisë, edhe kudo. Pra, kjo luftë është lufta, kjo kibernetike, si ta quajmë lufta, dhe në këtë luftë po përdoret arma biologjike, që është arma e korona virusit. E theksoj edhe një tjetër, këto që them unë nuk është se duhet i besoj gjithkush si të vërteta, këto janë gjithmonë hipoteza të bazuara shkencërisht në të vërtetë tek teoria e probabilitetit, ku dy ngjarje kanë një korrelacion matematik të dukshëm. Kështu që probabiliteti që të verifikohen këto ngjarje, të cilat, domethënë, arrin verifikohen, tregon që janë ngjarje të kushtëzuara, thuhet në probabilitet. Domethënë janë ngjarje që kondicionojnë njëra tjetrën, sepse është shumë vështirë që të dy ngjarjet të ndodhin njëkohësisht kur nuk kanë asnjë lloj korrelacioni real, si thuaj shkak pasojë, siç thuhet, kur nuk kanë një lidhje fizike apo një lidhje organike apo një lidhje reale konkrete. Pra, teoria e probabilitetit, kur studion korrelacionet matematike, pra të ngjarjeve, natyrisht bën hipoteza që këto ngjarje kanë një lidhje reale midis tyre. Pra, e trajtuar kjo në kuptimin e teorisë probabilitetit. Por, natyrisht, janë gjithmonë hipoteza që neve hedhim për të hapur, për të ndryshuar mendjet tona, dhe jo të vërteta që duhet t'ja imponojmë njëri tjetrit. E mbyll këtu video, natyrisht titullin e videos do ta vë jo në këtë mënyrë, do të thënë, sepse pa shkruajtur 5G nuk më publikohet video, sepse ka një censurë shumë madhe. Kemi dy artikuj tani, pra, njëri është për raportin e Kinës me Europën, me Anglinë, sepse Europa pe përjashton Kinën nga 5G-ja, dhe përgjigja që jep Kina në këtë luftë, dhe Kini gjithashtu edhe një artikull mbi Kinën me Serbinë të këtij muaji të korrikut, flasim se si po lëviz Kina tani drejt Ballkanit. Për ta mbyllur këtë fjalë, mendoni tani në Shqipëri, na shitet tani nga Rudina Ajdari apo të tjerë, apo qoftë Edi Rama, sikur ata po mendojnë për popullin dhe popullit po i vjen tani liria, po i vjen demokracia dhe 80% e popullit sipas Rudina Ajdarit tani ka drejt zgjedhi kandidatët e saj me listat hapura, sepse listat e mbyllura nuk i zgjedh populli, ku dhe listat e hapura në vërtetë i zgjedhin, nuk i zgjedh populli, por këta përpiqet krijojnë një iluzion sikur Shqipëria ka demokraci, sikur njerëzit populli po i zgjedh, po njerëzit e dinë shumë mirë që neve jo vetëm s'mund zgjedhim tani, po s'kemi zgjedhur asnjëherë dhe s'kemi patur asnjë lloj peshe, si thua, në zgjedhjet. Ata zgjedhin njëri tjetrin, po e zgjedhin në kuptimin që të jenë nën këtë kontekst, si thua, të Gozhdës së Nastradinit. Shqipëria është Gozhda e Nastradinit, që e përdorin fuqitë e mëdha, pra këto multinacionale, këto lobet e mëdha financiare, të cilat
shohin këtë lloj ekuilibri të botës, natyrisht qëllimi i tyre është një ekuilibër dinamik që ta çojmë botën vërtet në një skllavëri globale, në një ja shumë të rrezikshëm, pra, që të eliminojnë shtetet, të eliminojnë pjesën e mesme të shoqërisë, të eliminojnë komunitetin dhe natyrisht këta vënë interesin e individit e vënë mbi interesin e komunitetit. Pra janë, këta janë shumë më të rrezikshëm se sa Kina që kërkon të bëjë 5G në. Nësa ne jemi bashkuar me më të rrezikshmit, si thua, ata që ne mendojmë që neve si vend i vogël, pra kemi patur këtë fat dhe kemi këtë ushtri servile shërbtorësh në Shqipëri, të cilët bëjnë reforma në drejtësi, bëjnë reforma në natyrisht jo vetë ata, por me urdhër, por që me ata roli i tyre është demagogjia, që të na i shesin si kur populli tani po i zgjedh vetë ato përfaqësuesit e tij, sepse ja ku i keni listat, tani i keni listat e afura dhe zgjidhni, jeni ju populli që do i zgjidhni, zgjidhni juve më të mirin, ndërkohë që në lista më i miri nuk ekziston asnjëherë, nuk aty ekziston gjithmonë më i keqi dhe qëllimi i hapjes së listave në vërtetë ose i eliminimit të koalicioneve, kush është, është në vërtetë që kjo luftë botërore që po bëhet për 5G të krijojë, të jetë, domethënë Shqipëria të ketë atë rol që i kanë përcaktuar në vitin që kur është bërë shteti i parë së bashku me Kosovën. Kështu që për të mos dalë ndonjë person në listave jashtë si thua këtij rregulli, këta bëjnë listat e hapura dhe natyrisht nëpërmjet trajnimit veçanërisht të rinjve, sipas trushplarjes liberiste, e cila një trushplarje e cila domethënë interesin e popullit e ka as e ka fare në llogari, nuk e ka fare në llogari, mos harroni që këto që shihni moshat e reja, nuk është do sillin terren, do sillin egërsinë, në të vërtetë e reja është gjë tjetër, e reja është që të ndihmosh, si thua, që të frenosh këtë lloj procesi që u heq lirit njerëzve. Ndërsa këta janë rreshtuar me trushplarjen e tyre dhe me të vendosur që ta shkatrojnë popullin në mënyrë të tillë që privilegjet e tyre t'i ruajnë dhe t'i shërbejnë këtij sistemi, pra këtij arbitri ndërkombëtar, sipas rregullit pra të Gozhdës së Nastradinit dhe mbi bazën e këtij rregulli pra sot bëhen dhe këto reforma zgjedhore me qëllim që qëllimi i tyre nuk është dihet, sepse nuk është se i kanë dhënë ndonjë liri popullit për të zgjedhur. Qëllimi i tyre është që të kontrollojnë që të mos që aksidentalisht të mos futet në parlament në njëri që është skoma dhe pra që është që nuk është i këndshëm, që nuk është në linjen e tyre. Ky është qëllimi i listave të hapura apo i koalicionave apo jo koalicionave. Është një studim i holl që nuk e bën rutina i dari. Ajo poveraccia, kur thonë italianët, ka atë fatkeqësinë që i kanë eliminuar babain e vetë, natyrisht babai i tij, sepse babai nuk kuptonte këto konjunkturat politike dhe mendonte që me pluralizmin e privilegjeve ti mund të bësh çuditëra. E vërteta është që rregulli që politika ka një rregull shumë të ashpër, në momentin që ti këtij sistemi kur futesh në sistem bëhesh i tepërt, nuk i duash më të flakin, të eliminojnë fizikisht, e tjerë, si shka ndodhur pra. E mbyll videon këtu, ju ftoj tani që të shihni këto dy artikuj, se janë shumë të rëndësishëm, për të kuptuar se çfarë po ndodh sot në këtë luftë botërore ku jemi përfshirë dhe se si do dalim nga këtë luftë. Unë ju përshëndes këtu, kështu që ju ftoj tani të dëgjoni dy artikujt, Vladimir Kosturi nga Roma. Artikull i Rai News, marrë nga gazeta Wall Street Journal, 5G. Kina e gatshme për të sankcionuar ndërmarrjet e telekomunikacionit europian. Në rast se Bashkimi i Evropës do të përjashtonte Huawei nga implementimi 5G-s, duke ju nënshtruar presioneve të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Pekini do të ishte i gatshëm të aplikonte sankcione dhe kufizime kundrejt Ericssonit dhe Nokias. Vazhdon artikulli shkruajtur pra në 21 korrik 2020.
Një kapitull i ri në luftën tregtare midis Washingtonit dhe Pekinit mund të ketë konsekuenca mbi Europën. Kina është duke konsideruar disa masa të ngushtimeve, kufizimeve tregtare të aktiviteteve të ndërmarrjeve europiane Ericsson dhe Nokia në Kinë. Ngushtimi do të aplikohet në rast se Bashkimi Europian do të ndalonte Huawei të merrte pjesë në realizimin e rrjetit 5G në vendet anëtare, siç e kërkon administrata Trump. E referon Wall Street Journal duke nënvizuar që ministri i tregtisë kineze është duke vlerësuar që të shtrojë kontrole për të ndaluar eksportimin e aparaturave Ericsson dhe Nokia, të cilat prodhohen në Kinë kundrejt vendeve të tjera. Një burim ka thënë për Wall Street Journal që sanksionet do të aplikoheshin vetëm në rastet më të këqija, do me thënë në rast të ngushtimeve eventuale të pjesëmarrjeve kineze në infrastrukturat 5G që janë në ndërtim. Pastaj artikulli thotë rreziku i një efekti Londra. Në ditët e kaluara, Kina kishte ashpërsisht dënuar vendimin e Regno Unito e Mbretërisë Madhe për të përjashtuar Huawei nga pjesëmarrja në implementimin e infrastrukturave të rrjetit 5G në territorin e vendit. Duke rishikuar të gjitha planet e stabilizuara dhe përfaqësuesi i Ministrisë së Tregtisë Gao Feng kishte deklaruar se Pekini do të merrte masat e domosdoshme për të mbrojtur ndërmarrjet e tyre. Nokia dhe Ericssoni kanë fituar garat e apaltit, pra tenderet, për kuota të vogla të ofruara për 5G nga tre operatorë të telefonisë mobile të vendit. Të dyja ndërmarrjet europiane prodhojnë disa pajisje në Kinë dhe burimet për Wall Street Journal mbështesin se mundin këto dy ndërmarrje që të eliminonin kontrollet për eksportimin, duke spostuar prodhimet e këtyre në vende të tjera. Ndërkohë, artikulli nënvizon: Johnson chiama Tokyo, Johnsoni i telefonon Tokyos, me fjalë presidentit në Tokyo, në Japoni. Ndërkaq, qeveria britanike e fton Japonin që të vlerësoj pjesëmarrjen e saj në ndërtimin dhe në gjestionin e rrjetit 5G në Britaninë e Madhe, mbas stopit që ju vendos ndërmarrjes kineze Huawei. Funksionari britanik, o funksionarët, kanë takuar në Tokyo përfaqësuesit e NEC Corporation e Fuzhou TD, indikati come potencial, të indikuar si potencial furnizues nga ministria për digitalin britanik. Oliver Dodden, bashkë me operatorët nga Finlandia, Zvecra dhe Korea e Jugut. Objektivi i qeverisë Johnson do të ishte ai të zvinkolohej, pra të çlirohej nga zgjedhja e detyruar Amerikë-Kinë dhe në të njëjtën kohë të favorizonte garën, konkurrencën për të rritur përfitimet dhe për të reduktuar kostit, pra shpenzimet e shërbimit. Këtu mbaron përkthimi i artikullit dhe përktheva direkt nga italishtja natyrisht. E kini, kush dëshiron, është e datës 21 korrik, pra e ditës djeshme, e kësaj lufte tregtare që bëhet për 5G, pra për të dominuar botën. Kush dominon 5G, natyrisht dominon qeverisjen globale. Përfundon këtu. Artikulli titullohet "La Cina consegna droni militari alla Serbia. Cina
i dorëzon drone ushtarake Serbisë në blogun Sigurezza Internacionale LUIS. Artikulli i datës 8 korrik 2020. Ja se çfarë thot artikulli. Sipas asaj që paraqisin mediat kineze, darkën e datës 6 korrik, Republika Popullore Kineze i ka dorëzuar Serbisë një ngarkesë prej 6 dronesh të armatosura për rikonjicionin e telekomanduar CH-92A dhe 18 misile tok-air në 30 qershorin e kaluar, si pas marveshjes që kishin arritur të dy vendet në vitin 2019. Vetë presidenti Serbisë, Aleksandar Vučić, ka inspeksionuar këtë ngarkesën në aeroportin ushtarak të Beogradit, duke i bërë komplimente cilësisë në 4 korrikun e kaluar pra të këtij viti 2020. Flitet për furniturën, për furnizimin e parë të ekuipazhamentit për aviacionin për përdorim ushtarak nga ana e Kinës në një vend europian, në të cilin mediat kineze i kanë konsideruar një vend shumë të rëndësishëm. Kuotidiani e përditshmja kineze Global Times ka komunikuar që dronet kineze do të përfaqësojnë disa prej armëve më të avancuara të arsenalit Serbisë, që ka programuar edhe dorëzim të të tjerave armë të 15 droneve të tjera. Presidenti Vučić vetë ka deklaruar që dronet kineze do të garantojnë vendit kapacitete të reja. Të tilla instrumente janë realizuar nga ndërmarrje me të shtetit kines, China Aerospace Science dhe Technology Corporation CASC kanë një rezeve primi prej 250 km. Mund të arrinë në lartësit 5.000 metra, një shpejtësi maksimale prej 200 km në orë dhe mund të transportojnë 2 misile se cili, midis të cilave ato tok-air të tipit FT-8C dhe mund të godasin dhe 8 km distancë. E tjera tjera, vazhdojnë ky artikull, mund të gjeni në internet, pastaj thotë që Republika Popullore Kinës dhe Serbia janë të lidhur nga relacione miqësie shumë të mira bilaterale, nga më të fortët, në pikën që gjatë emergjencës për pandeminë e koronavirusit, Beogradi i ka dhënë, ka bërë një apel për ndihmë Pekinit për të furnizuar me pajisje dhe mjete shëndetësore Beogradin. Miqësia midis dy vendeve bazohet kryesisht mbi faktin që Republika Popullore Kinës nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës dhe duke qenë një antar permanent i Këshillit të Sigurisë së OKB-s. Kjo e përfaqëson një garanci për Beogradin. E tjera e tjera vazhdojnë artikulli, që është artikull i gjatë dhe ndërkohë kam lexuar diku me fjalë aty ku është mjaft i gjatë, mund ta gjeni. Edhe në një pjesë aty ku thotë që Kina i jep mundësinë Serbisë që të importojë, që të eksportojë prodhimet e saj në Kinë dhe Kina do bëhet importuesi i tretë mbas Italisë dhe Francës i prodhimeve të Beogradit, i prodhimeve serbe. Tu përfundon për këtë.